E ju thash edhe në hyrje të programit të ndruar shikues që flasim për një libër sot, një libër shumë i veçantë edhe një libër që sigurisht i përket historisë së re të Kosovës, historisë së para 25-60 vjetë asaj që kishte ndodhur atë në një periudhë të errët, në një periudhë tepër të vështirë për Kosovën, por siç dihet secila periudhë historike i ka edhe heronjtë vet, i ka dëshmorët e vet. Një prej tyre është doktori Fahreddin Hoti, doktori që i dha jetë lirisë, ky është titulli edhe i librit. Ajo që është e veçantë e këtij libri është që është shkruar nga biri i dëshmorit, biri i doktorit është Besnik Hoti, pra autor i këtij libri. Mirëmëngjes, Besnik. Mirëmëngjes, Aron. Faleminderit për ftesën. Faleminderit ty që erdhe në studio, më ndoa dhe edhe emocionet, më na tregu edhe për librin, sigurisht edhe për krejt trafimin edhe më njoft edhe një audiencë shumë e gjerë doktorin që ka dhënë një kontribut sigurisht të çmuar të jashtëzakonshëm në një periudhë që është thash tepër të vështirë për gjithë popullin e Kosovës, një intelektual shumë dimensional, siç ka qenë babai juaj apo jo që ka qenë doktor me profesion, por që ka qenë edhe artist nga një perspektivë tjetër, sepse ka qenë edhe poet, ka edhe poezi që i ka botuar, ka edhe të tjera që i ka në dorëshim. Fillim, Besnik, kur fola për librin e fillim të programit, thash që është goxha, si më thonë, privilegj pa tjetër, po edhe përgjithësi e madhe me shkru për babën, a? Po. Qysh e ke ndjerë ti, edhe pse e morë për si për me shkru një libër për biografinë, për jetën e ti? Alon, edhe herë faleminderit shumë. Kënaqësi është. Për dëshmorët dhe herojtë e Kosovës, nuk ka një periudhë caktuar që ne duhet me ndalum shkruari. Gjithmonë duhet të flitet për ta. Për guximin, për sakrificën e tyre sublime, që kështu që gjeneratat e ardhshme ta kenë një pasqyrë pak më të veçantë për ato se çka kanë bërë dëshmorët për kombin. Iniciativa për me shkru librin për babën ka rrjedh prej kërkesës familjes në radhë të parë. Në radhë të dy ka qenë kërkesa kolegëve të tij. Në radhë të tretë ka qenë kërkesa e ushtarëve të Ushtrisë Shqiptare të Kosovës, që janë një numër kogja i madh që ja kanë njoft kontributin. Po ashtu edhe kërkesa edhe pacientave dhe shumë njerëzve që kanë njoft, domethënë doktorin. Po flas pak një biografi të shkurt. Po, të lutem, se kemi shumë nevojë me njoft. Për emisionin, për shikues të emisionit juaj, doktor Fahreddini ka lindë në Krushët Madhe, ka lindë natën e flamurit kombëtar me 27 nëntor të vitit 1953, me një familje patriotike, bujare. Shkollën fillore e përfundon në Krushë. Gjithmonë dëshira e tij ka qenë bëhet mjek. Dhe për këtë arsye ai regjistron shkollën e mesme në Prizrenë të mjekësisë. Pastaj vazhdon në Sarajevë, atje regjistron fakultetin në Sarajevë dhe kthehet në Prishtinë dhe përfundon në vitin 1983. Dihet që në atë kohë ka pas shumë pak mjek dhe mungesa mjekë në çdo ku. Babai kthehet në Rravec dhe fillon punën në shtëpinë e shëndetit në Rravec. Por si pasionan që ka qenë gjithmonë ndaj shkencës, ai nuk ka ndalu vetëm me mjekësinë, ka filluar specializimin në Universitetin e Prishtinës Gjinekologjinë, pastaj e transferon në Rijekë të Kroacisë dhe atje e përfundon. Dhe kthehet prapë si specialist në Rravec në raportin e gjinekologjisë. Dihet me suprimimin e autonomisë shumë mjek, shumë punëtorë largohen prej punës, po babai në konsultim me elitën politike të asaj kohe i shkërku doktorët që mos ta braktis raportin e gjinekologjisë. Sepse nevoja ishte shumë, nevoja shumë e madhe dhe nuk mundi t'ja besoj armiku tëm lindjen e fëmijëve të ri, kujdesin e nonës edhe lindjen e fëmijëve të ri. Kështu që ai vazhdon punën aty me presionin që e ka pas, me diskriminimin që i ka ndodhur, por e ka ditë qëllimin dhe vlerën dhe kontributin që duhet të bëjë. Edhe pse arsyem pse po e bën. Ato profesionalizmin e vet, aftësitë e veta profesionale që i ka pas, ja u transmeton edhe nxënësve të shkollës së mesme të mjekësisë Luciano Matroni. Ka qenë profesor. Profesor ka qenë, sidomos të lëndët që ndërlidhen me ginekologjinë për 5 vite. Rregullisht prej vitit 1993 deri disa javë para vrasjes. Nxënësit kur i kam takuar ata përshkruajnë si një njerëz i qetë, një njerëz shumë i afër me nxënës, me mendim metodologji të jashtëzakonshme që shumë moderne për kohën.
Dihet që në vitin 98-99 fillojnë, do më thonë, vjen era, ka pak luft, ndodhi masakra Likoshanit, Qirezit, familjes Jashori. Babaj, si duket, e ka ndjesi obligim që duhet të ndihmohet poplit. Gjatë asaj kohë, Drenica ka qenë e rrëthuar në shtetë rrëthim, por nevoja për mjek ka qenë shumë e madhe. Atëherë me disa bashkëluftetarë dhe bashkëveprimtarë të vetë, nga Malisheva, si Zoja Sani Desku, Cen Desku, Bajru Shoti e shumë tjerë, organizohen bashkë me babin dhe shkojnë në rezolë Drenicës, shpërthejnë rrëthimin me ato rrugët alternative dhe dërgojnë ilaqe dhe barna. Kjo ishte në 98? 98. Gjatë intervjistët, kërë i këmë intervjistu ushtartët, kërë i këmë po doktorën, nuk i këmë njoftët. Po, babaj ka pas një karakteristikë që njerës të ka ditë me i bu me fjallë për vete. Dhe ka qenë shtatë hedhur, ka qenë edhe i bukur i pashëm, kështët. Kështu deklarën edhe ushtari Abedin Goshi, me imajin e ati që në reflektën në hini dyshur në zemër, edhe kërë kumptum që është mjek, edhe aqë ma pak që pikrushës ma dhe ka orë në rezolë Drenicës, edhe me ofru shërbimet e veta. Edhe për që ata kishë mas shumë të nevoj në ato kuha. Pasaj, babaj është angazhu që ai lufta nuk meti vetëm Drenicë, filloj edhe Ana Drinia, filloj regjioni Prizrenit, atër angazhuat maksimalisht. Në shtëpin tonë në shëndrojme në iloj spitali. Në Krush? Në Krush, për. Ku shërbimi kanë marë shumë ushtarë të shtimtarët Kosovës, pacientë, njerëz me nevojë, se përshkak se në kone luftës njerëz kanë guru më shumë në për spitale, kur kanë ditë që aty në shumica mjekve sërbë dhe kanë pas frikë. Po kanë pas frikë edhe rrugës, e gjdo rrugë, në gjdo 5 km ka që nga një postblok i policisë sërbë. Kështu që babaj dëtyrot me hapë ordinancën dhe mi ufru shërbimet e vetë. Janë me cindra, më stënë me mija personët gjatë periudës 98-99 që i kanë marë shërbimet mjekësore. Në shtëpin tonë janë bi 800 lindje, bi 800 fmi që i kanë lindë, më thënë, nën përkujdesin e babës, nënës timën së është infirmjere, të dy grave të zëllarve, Lejlës dhe Hatigjës, edhe mjekëve tjerë që i kanë qenë fshatat. Dë më thënë, kanë do një kontribut të jash zakonë shumë. Sot ata fmi janë gjallë, janë të martun, kanë kriju familjet. Më të njështë të gjashtë të vjeqanë, njështë të vjeqanë. Edhe kjo është ajo ideja pëse e kem titullu që doktor i dhajet liris. Edhe në faktë, edhe dëshmori komit pa tjetë, sigurisht është. Po, edhe, po e mendoj e derisa po e thonit të besnik që është një doktor i popullit, sepse gjindet aty ku ka nevoj populli, ka nevoj Drenica, shko në Drenicë, ka nevoj, se më thonë, aje regioni ju i kthejet aty edhe jep kontributin e vetë krejt ato që po në i shpigoni edhe shumë ofër luftetarve, sepse ka kryer edhe për te, se më thonë, specializimet, ka kryer edhe intervenime. Në kohën e luftës, nuk ka qenë vetëm ginekolog, po ka qenë edhe pediatër, edhe kirurg, edhe teknik mjekësor, ka kryer gjitha funksionet që... A i bëtë doktori ushtris, apo jo? Po, ka qenë për ushtar. Me të ndrejten, kërë libën e këmdojnë në dy pjesë, në pesë kapituj, kapituj parë ka qenë familjes, e zakonisht monografit shkojnë ato që rrafen për jetën e doktorit. Kapituj 2 ka qenë kolektet e prej shkollës mesme deri në specializim, dhe kapituj 3 janë ushtarë të ushtricin të Kosovës, ku me të ndërtet është edhe krenaria e familjes, shumë ushtarë në natë gjendjet plagosur e të mësë me thëmë cakatosur, se cili ushtarë, thëtë, kërë e kim pa doktorin, thëtë, me atë ftyrën e busqesh, në ka thonë i farloj vullneti. I farloj vullneti që, okej, e më ndorë të sigurta. Dhe, thëtë, nëse nuk ka mujtë diqka me terapijës e diqka, me fjallë doktorin në ka shërru. Në ka shërru me fjallë, edhe në fund, gjithë ushtarë, që shërë zotit jenë gjatë. Se ne përmendit disë raste, pak ma erë, para se të futëshim në intervjisti, përmendit disë raste shumë specifike, shumë specifike, që aji u a ka shpëtuar jetë, sigurisht me ndimin edhe të zotit. Tregon një ratës të ushtari, ushtari që imtarët Kosovës, u preuri u qekës Fatmi Shurdaj, thëtë kur erdhën Kleçk, kishtë mërë thëtë një qantë kompletët, me barna, me pajisje, me skalperë, me gjitha to që ka ndashtë edhe,
kërkon thot për ushtëristët me kalu rrugën thot se duhet më shku në Malishev, mi a dërgu sa një deskut për me mri ato bornët të nonat që ishin, që kishin linda për malin, në për tenda, në për drenicë. Thot vetë mirë, thot kuja murra, qantën, thot mama qantët, kuja kumë vu, qantën, thot më tërhek, thot qa qeron, po i thom doktor qysh, ta gjimësune, dhe ka qenë me trupi i zhvillun, ka qenë edhe sportistë. Edhe tët ne ja sigurim rrugën dhe e mini farvendin, po ne dim që policia sërbe thët ka pas pozicionet aty. Edhe thët doktore ju ndalli këtu, thët nuk kini nevoj thët me rreziku ju, thët po lajmër një ushtarët në pjesën tjetër, që më po akaloj këtë vi, e më së të më gjuj një ushtarët tonë, që po vjen doktori. Edhe nuk ka diskutuat më tepër edhe është fut ati shtegu, thët. Edhe unë jemi stupu, qëfar trimnije, qëfar guximi ma, thët. Mas 15 minuta në lemrën të natë pjesën tjetër ushtarë, thët, që doktorin... Erdhe doktorin, është në që mirë, vazhdojnë ju rrugën e juj, në doktorin është meneve. Do më thëmë, tu tregën për atë guximin, atë vullnetin që e ka pasë për... Po, ajo... Si ndodhe, edhi që ka pas sigurisht edhe shumë fështirë, po... Ka qenë te për fështirë. Te për fështirë me shkru, po në anë tjetër po besoj edhe shumë krenari. Krenari, po. Po na e potencioni disë herë, edhe për faktin që thjeshtë po e leni një dëshmi të kohës. Pra, unë e thashë një libër e historisë, sepse për mes historisë e doktore sigurisht rëvejet një pjesë e historisë e Kosovës nga një perspektiv ndryshën, nga një perspektiv se më shumë ma ngushtë dhe shumë ma personale. Si ndodhe që ndroj jetë doktore? Po... Filimi bombardimive të natës, a i gzimi, tuja se gjithë krushe a ditë ishin që në komë për i gzimi që po e vinte fund më dhimbjeve, vujtjeve, sakrificës tonë, në mëngjesin 25 shorët forësat sërbe të garnizonit Prizrenit, edhe Travecit, edhe Prethinjës aty, filojnë bombardimin e fshatit krushe madhe. Dhe babaj, merë veturën, merë disa barna e gjana që ka i duen, një thes me barna dhe strehojnë në pyllë. Me familje? Me familje, po me familje, po dhe gjithë banorët e krushës strehojnë. Me 26 mars, më nxjesin 26 mars, i të filojnë granatimet në pyllë, tash. Se forësat sërbe marrin fshatin dhe filojnë... Edhe ata e dinë që aty janë... E dinë që jenë populli dhe popullata civil. Vlau i më Kreshniku, masit fillon granatimet, strehohet në pyllë diku, por për fatë keq e godet granata sërbë, artilleria sërbë. Dhe dikush që i tregon babës të qërë se ki gjallin plagosën, tash. Baboj me atë ndjenje në humane që ka pasë dhe si mjek që ka shëru me cindra ushtare dhe me mija jetë, i ka shpëtu edhe cindra fëmi i ka qëllë në jetë, nuk ka pasë ndryshë dhe mos të veproj, mos të japë gjallit vetë ndimë. Ashtu të nënë mbërshërin e artillerisë dhe luftës, shkon, mundohet me dhënë vlaut ndim, goditën nga snajperistët sërbë. Derisa po ipte ndim? Po, derisa po ipte ndim, po vlaut ka qeni vdekun. A vlaut ka qeni vdekun, që granata ka rrugë këtë pjesën, këne i ka komplet dorën. A e shë, baba që gjalli ka vdekun? Nuk e dinit. Tash është një histori tjetër që... Baboj mundohet me pa të goditët në këtë pjesën këtu me snajperë dhe në ato momente si vetë mundohet qepët. Ka pas me veti është mundu me qepë varë me nëllë gjakderdhen, po ka qene kotë se arterën kërësorë, plaka shumë e madhë gjakderdhe madhë dhe vdesim dytë. Vdesim dytë... Takohen njëri me tjetërit, kjo shkon... Janë ofër, do më thonë, tash të regoj historinë e Haqës, ku ka shku me vorros me marrë, janë ofër njëri tjetërit, do më thonë... Histori shumë e dhimshme që nga... Vdesim dytë atë, si shtë në byllin sytë për gjithmonë për lirinë e Kosovës, dhe në ditën e të nesmit në mramje, gjagjoj i me qeremi, me disa bashkëshqetarë tentojnë në shku me vorros doktore, mësë me lonë trupin edhe të kreshtikët edhe doktorin se... Në atë pjesë aty ka ndodhë edhe shumë vrasje tjera, që ato trupët që të mungojnë. Mungojnë. Edhe gjagjaj të nëtonë herën e parë, por nuk kanë pas shansë me depërtu përshkak luftimeve që jenë zhvillu. Dërsa të nesrit, prapë gjagjaj me një ushtarë të UÇK-s, me dy vendasë të mi, arrinë me tërhek trupin e doktorit, dhe i vurrosin me një varë e... e kamuflojnë që mësë diktohet që i varrosin bashkë me një varrë dhe vlaonë.
gjatë hekjes ja morrin protokolin, ja morrin orën, domethënë gjithë sendet që I ka pas gjithë ato, kam me veti këtu. Si thonë, gjagjaj kthehet në Kafs, me 2 prill bombardohet nga avionet serb komplet popullata që ka qenë aty. Dhe detyrohen të largohen prej fshinë. Dhe të marrin rrugën për Shqipëri, se mo nuk ishte tjetër ku të qëndruar aty. Pa mundur të rrihet aty. Dhe babgjyshi gjatë fillimit bombardim, ai nuk e ka lëshu shtëpinë. Ka thonë, nuk I kam bërë shkëkujt, këtë shpi e kam ndërtu me mund, do të rri këtu, do e rrujë pronën. Dhe policia serbe e maltretën në njërën më brutale, njërën më të egrët. Momentin kër këta largohen për Shqipëri, gjagjohin e qëremi shkonë në merë babgjyshin, po e merë në gjendjet të traskapitur. Dhe e pytë, thëtë babat kanë rej, thëtë haqë se nuk është punë për ty kjo. Edhe gjatë rrugës kër hypin në traktorën për me kalun në të pjesën, I të regon gjyshës, I thëtë që më kanë rej, më kanë maltretu e dhe shihin ato gjithat trupi. Instiktivisht e pytë Agjën Mustafën, ku Krishniki edhe Faredini. Thëtë babë kanë dalë Shqipëri, se nuk kanë dorësht mja transmitu, se ka ditë vetëm Agja Mustafa dhe që e me kanë ditë që këta pjesa tjetër familjës nuk e kanë ditë. Asë ju nuk e kanë ditë? Asë në nuk e kemi ditë. Qëfar moshe kishe ti atër? Unë nuk kam qenë, se në nëtërt natë e tetës unë më ljargu për I Kosovës. A, okej. Më ljargu për I Kosovës. Edhe, instiktivisht, fjallën e fundit babgjyshi thotë pse Krishnikin. Edhe pa I tregu? Edhe pa I tregu. Pse thotë Krishnikun? Edhe vdesë. Jep shpirë, dhe më thonë, edhe I mbyllë që të përpusovë. Kështu që si familje, me gjakun e tre brezave e kem la këtë kontribut, e kem thonë për lirinë e Kosovës. Këto tri generata e në tri, simbolizojnë tri kohë, babgjyshi që e ka simbolizu kone e shkumë, kone tashme që vetë doktorre e ka simbolizu, dhe kone arshme Krishniku, lau. Aja është penguim, është... Po të kuptoj, edhe dhimin, edhe mërzin mu, po më e bon që janë pa tjetër besnik edhe vërtet, që janë ka një histori shumë edhe mshme, edhe vërtet është një prej atyri historive që janë përjetu shumë shumë shqiptarët, po. Arsyja kryesore që letë mbetët kjo histori, spaku për fmitë e mi, nuk duham për publikin, po spaku për fmitë e mi, leta kuptojnë sakrificin që kemi bërë si familje, por si popullu, si kom. Absolutisht. Ne përmendim që doktori ka qenë edhe sportista, edhe është marrë me poezi. Para kësoj, të reguve një histori shumë interesante me një mjetë të domozdoshëm të punës se doktori që është stetoskopi. Kjo ka qenë një arma e babajt gjatë luftës, stetoskopi. Ky stetoskop, para dy jave, para se të promovohet libri, më ka arë në shtëpi. Nga Adnan Kaboshi nga Gjermania. Ti se dje që existon këtë ikonë? Jo, jo, absolutisht. Adnani ka qenë asistent I babajt gjatë luftës. A I ka punu bashkë me babin në ordinancë aty dhe a I ka dhënë kontributin e vetë në qërimin e luftetarëve, njerëzve në nevoj në të kohë tërë. Edhe kom pytë pëse Adnan ditash? Pëse ditash? Arsyën, tash 25 vite ka nga Luki, është dashtë me ardhë me I sienë shpirë, thëtë, se herë thëtë I kom pasë me veti, thëtë I kom shefë këtu, thëtë. Po se herë këmë artë, kërë këmë pathët, I margjën tanë dhe të nënës tanë, nuk më ka bo dore për unë, mi unë zërë, mi thënë qërë se këte janë doktorri. Po kërë këmë arë veshtë që, kërë këmë kuptu që jetë u shkrujt librën, edhe është hapë muzeu në Krushë atje, dhe I këtë dërgut disa sendet e doktorrit atërë, a I e këta ka vendin muzeu atje, edhe për këtë arsujet atë I këmë si janë. Këto, dhe më thënë, stetoskopi që I ka përdorë babaj për... Edhe këtu I ka pasë dhe I momentin e fundit, dhe? Dhe I momentin e fundit. Që kanë qenë të ardhëra nga Gjermania? Gjermania, po, prej dajës dhe vetë kanë qenë durat. Po e një si film shumë interesante, edhe një kujtim të mirë që e keni, një prej kujtimeve trallar, një që e keni prej babajtë. Një shej. Është ju muzeu në Krush, pëthu? Po, ka filluar që 3 mui, edhe aty janë gjesendet e gjithë njërzve, dëshmorve, martirve, fotografi. Është funksional. Është funksional. Punon në gjdo ditë, vetë përveç tonëve. Dhe ka vizitor, vinë kogja vizitor, aty është manteli I bardit, manteli I babaj, manteli I bardit, sterilizatori ku I ka sterilizu gjitha pajisjet që I ka pas. Ato që kanë bërë është disa vulla që I ka përdorë, po, ato që që kemi mujtë të shpetojmë në prej luftë. Po, da shkemi marrë një ditë muzeje dhe me po apunë që bërë, po është dikush një ciceron aty që për cjellë që rëfen që... Po, është ciceron, është Irfan Ramadani,
ka cicerën tjera aty, po është i hapën, është gjithdo gjithë, do më thonë është regulune, është funksionale. Oke, po du me folë edhe pak me mbete të doktori, edhe libre, po më sfarë sport e është marë? Me futbol. Me futbol? Me futbol. Si ri, ka lujt futbol? Në fotografi, po ata atje, po nuk e ditë. Nëse donë, nëse e gjenë shpejt, qëko me rë, a, ose, a e ke këtu? A e ke në qantë? Në qantë. A e qëko me rë, se po kemi qef me pola të, diçka tjetër që ato që konsideron që ja vlenë me tregu, se po më tregon të edhe Besniku ma erët edhe për publikon që na e ka sjellë, po besoj guxoj këtu me i tregu Besnik, na e ka sjellë disa ndryshime që shihen për herë të parë, edhe sigurisht për një audiencë më të gjerë, edhe ajo që po më përshtypje Besnik, që doktori në ndryshim në poezi, se ka pas shkrimin e doktorit fare. Ka shkrim me shumë... Ka pas bukur shkrim. A shumë kujdes dhe vërtet, realisht bukur shkrim. Zakonisht ai vjeshtet i ka... Në cilin periudhë shkrim kjo? Nuk e pas ka data, në? Ka data, në 7-9-8-8. Ja, është ai periudha kur ai është motivuar, kur e ka pas gjendjen e popullit, si në qëfar gjendje po jeton, se gjitha poezit ka një frym patriotike. Po i vrejt, po. Po, është marrë me futbol. Me futbol. Dhe një qëfar moshe ka lujt? Thuja, ka qenë edhe drejtori klubit bashkimi, këtu e kemë një fotografi... Qe këtu drejt, po? Okej, në shkëta e kështu, po? Êshtë e KF bashkimit, dalë me 14.5.1972. Cili është doktori? Doktori është tu në mes. Ka qenë portier. Okej, a portier. Portier, e ka qenë portier. Okej. Okej, mirë shumë, po mirë përshirë. Zakonisht... I ka mojt edhe shenimet, janë gjithë personet se kush janë në vendin kush... Pra, ndaj pas ka qenë gjata, i se ka qenë portier. Portier. E poezit i ka dhe të botuar, a i ka sa dy vëllime me poezia? Jo, është një vëllim, në realitet, këto profesorin ndërrum Bedri Dula i ka përpunuar. A ishte? Poezit. Dhe ka poezit dhe tjere. Ideja im është që si libri për monografin do të vazhdojnë edhe pjesa e dytë. Do të vazhdojnë edhe pjesën e dytë vjeshave, edhe një faktografi se ka qenë pasionant mas fotografisë. Sidemos që sot e kam qelë edhe Hotel Grandin kërë ka fotografu. A kam, a po, a? Okej. Institutin e anatomisë kërë në universitetin. Dja fotografi që i ka bërë aja? A i ka bërë, është, jenë të bëbaj, dhe i ka zhvillu vetë. Ka pas teknikën që i ka zhvillu vetë. Në shtëpi i ka zhvillu vetë. I ka zhvillu edhe vetë. Vërtet, që tu është k Ka vdik, e kam vra në moshën 27 vjeqare. Êshtë Gjamia Sinan Pashës, më prezident, po është të një fotografie e radio... Prishtines? Po. I kanë qenë të rujtu në këto, a? Po, po. A kanë qenë në përvendën ndryshma, kanë qenë në shpi? Kanë qenë në shpi, për fatë mirë, kur donë zoti me lomë diqka, një shaj, kanë shpëtu. Aja është marrë edhe me sport, ka qenë edhe bokser. Edhe bokser? Ka qenë, në aspektin fizik, aja sportin dhe boksin e ka dashtë, e zemë. Kjo është fotografi në Sarajev. A ka qenë profesionist? Jo, jo, thjesht ka qenë amator i boksit, po futbolist po. Po, se përdojnë edhe ka pas me që të lujtë në? Ta shpeja për një informat për futbolin. Lumbar Delova vjen nga Krushja Madhe, e shkollë sportist i vidi, me 1 janar 1999, aja kanë linë në duar të bëbohet Dhe më hëndë është një lej farë, një lej krenarije. Pa tjetër që shjo. Se po t'ishtë e baba gjallë, ja këtu është të një fotografi tjetër. Okej. Mirë shumë. Sa mirë që i këtë rujtë në... Gjitha. Besni këto fotografi edhe paske edhe shumë material që është me shkrujtë edhe të utje. Ne jemi edhe në përgaditjen e faktografisë. Ju jeni edhe 3.000? Po. Ti edhe 2 motra? 2 motra. Si cilë jeni me familje të juja? Po, tash vetëm po kam dëshirë me një fotografi se do e përmbyllim shpet. Oke, po që po nga të regon? Edhe këtu, është një fotografi ku shijet Ukshini. A, është po, oke, se i keni bashkë qëto? Po, është, babgjyshe ime dhe Ukshini janë djemë taqës. A, oke, jemi familjar të afer, ta? Jemi njëta familje. Këtu është vlaj Ukshin Ragipi, është dëshmori kumbit, është bab Gjyshin, edhe Ukshin. Ukshin, okej. Êshtë fotografi e bo me prej... Prej babajt, me 31-18-18. Dutë me qenë natën e vitit 3 viteve vitit 80. Vitit 80, okej. Ajo që deshta dhe këtë fakt me momentin kër ushtarët e UQK-s dhe Gjagjaj e kanë vërruz babajnë, ja marim protofullin, orën edhe gjithësën dhe tjera, Në protofullin e babajt, unë e kom gjithë fotografin e Batësuk.
që është fotografi e vjetër, Eukshin. Eukshin, po, që na i thonë më bacauk. Okej. Që unë e rrujmë me shumë gjelëzi. E ka pas në portofolin, në portofolin e vetë. Okej, e ka do shumë ushime? Ka qenë, jashtë zakonisht i thonë mështë. Edhe i lidhë mështë tje. Shumë. Dhe shpesherë më ndikoj që aj motivi i bacesuk që i ka thonë për Kosovën, ka ndiku edhe të këformimi i babajt. Më pyte për motrat, unë jam gjallë i madhë, i doktorit, kam përfundu magistraturën për marrëdhënie ndërkombëtare diplomaci, kam ligjëruar disa vite në kolegjin Viktori, një kohë kam shërbyer edhe në institucionet e shtetit. Teuta është motra pas meje, është teknike farmacisë, e cila punon në Bern, Zvicrës, dhe kujdeset për, është teknike përpunimin e kimioterapisë, edhe ajo jep kontributin për më shpeshtu shumë jetë atje në Zvicër. Po e trashë ka pozicion e prindve? Po, motra vogël është ardita, është pashtu mjeke, është në Bern, ajo me një korrik fillon specializimin e ginekologjisë në Bern, Zvicrës. Dhe më thonë, dy motrat e kanë vazhdu rrugën. E kanë djekë rrugën e prindve. Po edhe familia gjërë nuk jem që nuk jem pa mjekë, jenë dy djemë të gjagjajt jenë mjekë. Vlau, se ka po semre? Kreshnik. A, Kreshniku, po se e përmendë. Kreshniku ka qenë fëmija i tretë. I tretë ka qenë. Fëmija i tretë. A i ka qenë shumë i gjallë, ka qenë edhe ajë sportist, po fat i deshti që në lullet rinis a i sakrifikohet për lejnë në Kosovë. 39? 20. Besnik, falendim shumë që erdhe sot program, edhe na emocionove shumë pa tjetër, edhe sigurisht kjo është veç një prej historive të familje me të Kosovës, sigurisht edhe një dhimbje shumë madhe që ju si familje e keni një të nkohë dhe krenari për babajnë, sigurisht për këtë ato që ai ka bërë edhe mirë keni bërë shumë për librin, thjesht që me të regu, me rëfyve dhe njerat atë histori. Shumë falimderit që ndove këtë histori edhe me një audiencë shumë gjërë. Shumë falimderit, unë jam krenar që familja jonë me një pik ujë në atë oqeanin e madhë të aktivitetit popullor të Kosovës për liri dhe pavarësi jemë edhe në një piku i kemë derë në të oqeonin e vujtjeve dhe sakrificave të popullet. Unë jam krenar për babajnë dhe do të mundohem që për mes veprave tive të jetë një model edhe për gjeneratet e arshme. Ju falenderoj shumë për mundësinë edhe në. Shumë knaci, sigurisht. Falemderit shumë edhe për këto rrëfime, edhe për këto historike personale që i sol, edhe fotografi, edhe ndërshkrime, edhe që sigurisht po ishe edhe një audiencë shumë e gjërë, edhe për herë parë, sigurisht. Po, jem për herë parë. Edhe kjo është sigurisht edhe knaci edhe privilegj për neve. Mirë, po vazhdojmë tutje të ndruar shikues me programin, është fjala për plisin që është simboli kombëtar shqiptar, edhe dim gjithë këtë, edhe sigurisht më herët është përdorur shumë në trevat shqiptare, po ashtu ka pasur shumë punues të plisave, përderisa fatkeqësisht sot ka shumë pak të tillë që janë në regionet e ndryshme të Kosovës, e ja ku e kemi plisin. Kush janë këtu? Se mos e përmend plisin në fotografia, këtu babai ka qenë edhe haxhi. Në vitin 96 kanë uthu haxhit e Rovecit dhe rrëthinës për në Qabe, a i ka shku si mjek e autobusit. Po, ka shku me plisë bartë. Oke, kjo është tu, a? Po. Me plisë të bartë, me plisin që e kemi edhe storin, dhe shpandet edhe për të besnik edhe. E kemi përgatitu një reportaj, Flora ka qenë në pej, edhe ka shku të një prej punuesve të vetëm të plisit në metodën tashmë tradicionale, në metodën e vjetër, sepse realisht duket që tashmë plisi është se me thonë industrializuar dhe punohet në masë të madhe, po ka pak punues që e bëjnë në formën e vjetër, në formën tradicionale. Një prej tyre sigurisht e ka edhe Flora në këtë reportaj, dhe shu i bashkë.